Rezolvë dekreti presidentit të Republikës. Me 7 vota kundër dhe 4 pro, Komisioni Ekonomisë ka rrëzuar dekretin e presidentit Ilir Meta, që ktheu për rishyrtim ligjin për taksat kombëtare. Nëpërmjet kësaj nisme ligjore, qeveria përjashton për 3 vite nga renta minerare, kompanitë që merren me përpunimin e metalorëve, ferrokromit, koncentratet e kromit dhe të bakrit, si dhe aplikimin e normës së rentës minerare në masën 1/3 për vitin 2024 në vijim, pasi janë të dëmtuar nga pandemia. Për presidencën, ky ligj është preferencial. Është detyrë e pushtetit qendror që të thellohet në shqyrtimin e parametrave fiskal dhe të mos krijojë situata që në duke janë ekstreme të trajtimit preferencial, duke favorizuar tek të veçanta të industrive. Ndërsa për qeverinë është humbje kohe që të shqyrtohet çdo ligj që kthehet nga presidenti me argumente opozitare. Argumentat e sjellin nga presidenca nuk kanë të bëjnë me kushtetueshmërinë, kanë të bëjnë me argument të kundërshtimit opozitar në pikpamje që nëse do ishin prezantimi i një opozite apo një partie politike, mund të kishin të drejtën e diskutimit dhe prapë do rrëzoheshin në komision. Lutem edhe në mënyrë shoqërore, po dhe institucionale, presidentës, tash jo të gjithë projekt ligjet mund të vazhdojnë të kthehen kështu sepse është shumë gjekohet. Nga ky ligj janë 20 kompani që përfitojnë dhe kostoja e buxhetit të shtetit në 3 vite është 500 milion lekë. Ky vendim i qeverisë sipas relacionit do të ndikojë edhe në nxitjen e mëtejshme të përpunimit e përpasoj edhe rritje të punësimit në këtë sektor.